Në qendrën kombëtare të mjekësisë së punës në Gjakov kanë filluar vizitat sistematike të punëtorëve të institucioneve të ndryshme. Drejtori i QKMP-s Albert Lila tha se sot janë duke kryer vizita punëtorët e shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës. Ideja është që ka fillu procesi i vizita sistematike për gjithë personelin shëndetësor, përfshi do më thonë edhe pjesën profesionale, mjek dhe motrat, pjesën e teknike, mështetëse, logistiken, dhe ky proces për përmbyllet i menagjun nga grupi caktun në nivel të shësu kukës, se cili e prej kolegëve vizita sistematike kryen në institucionin e vetë, por e gjithë dosja vjen në qendrën kombëtare të mjekësisë punës, që në bazë ligjit për siguri dhe shëndet në punë, është institucioni autorizuar që të përmbyllë, do më thonë, vizitin sistematike dhe në fund, jep vlerësimin përfundimtar për aftësi apo pa aftësinë e punuesit shëndetësor. Na jemi krenarë dhe jemi pa modesti që ky proces përshkon në marrë mirë. Sot gjithashtu për vizita sistematike në këtë qendër qëndruan edhe punëtorët nga Ministria e Financave, vizita këto që drejtori Lila i vlerësoi si një nismë e mirë për shërbimet e institucionit që ai drejton. Për hertëpërje punojnësit e institucionet publike, ne jemi angazhuar dhe nga Ministrisë Financave, Thesarit dhe Transfereve që punojnësit e saj vinë për vizita sistematike institucionet tonë. Se qendra kombëtare e mjekësisë së punës është vendi dur për vizita sistematike të punëtorëve, e konfirmoi dhe kryetari Odës së mjekëve të Kosovës, Plorat Sejdiu. Unë mendoj se këtë mirëqenie të këtij institucioni të bojnë vetë punëtorët shëndetësor që janë këtu. Po, besoj që do të ka iniciativa domosdoshmë për aparaturat tash të rinovohen, sepse këto janë aparatura elektronike që do duhet, dhe do të thotë unë tash sa kam pak kohë në fundit, vetëm se ky institucion ka filluar edhe me analiza konkrete për shëndetin e popullatës së Kosovës. Po kjo është lajmi i mirë, domosdoshmë më në fund po i hjekët pluhni adresës së vërtet për këto analiza sistematika apo kontrola sistematike të popullatës Kosovës. Kujtojmë se në këtë qendër mjekësore ekzistojnë disa kabinete dhe të gjitha janë të kompletuara me profesionistë të fushave.